Po. Mirë po, për me qitë një rresht aty, për Hashim Thaçin se do dosh të gjithë. Hashim Thaçin, në qoftë se ke kundërshtar politik, ti je kryeministër, Hashim Thaçin nuk është kryeministër. Ti e ke mujt Hashim Thaçin. Ai është ka ballafaqohet me drejtësi. Kështu që kurgjo nuk është me e hup një minut kohë që me qitë një fotografi dhe mu solidarizu me Hashim Thaçin dhe mbështetësit e tine ose me familjen e Hashim Thaçit. Ose me shkru, ish president, ishallah të bën baba yt më mirë. Pse mos me shkru? Po. Kjo është në moralin tonë për ne jemi shqiptar, ne jemi të ndjeshëm shumë për këto tema. Gash? E jo këta me Për ta shohim Gashin se edhe avokatin në Qeriqin do duhet. Po. Albin Kurti e din çka u burge. Se edhe unë më kon burg edhe Albini, u kon burg, tash është Hashim Thaçi. E nuk ka sa më ka zebre. Me shku me najt në ato muret mshelta 4 me 4 ose 5 me 5 ose 2 me 1. E din që kur nuk je i dënum, ti e këshyr kalendarin 1, 2, 3, janar, 1, 2, 3, shkurt, mars, prill. Kur dënohesh, nëse dënohesh, ti fillon me këshyr kalendarin me hip të poshtë. Do më thonë, nëse je dënu një vjet, ti shkon 365, 364, 300, të hek ka një ditë, ka një ditë. A është avokat që ashtu? Se ti e din për klientat e tu. Po. Avokati A, s'ka zoti Thaçi shkon se të ka numëru- ndjesinë A ky e qenit avokati i e ka burgosur. ndjesinë mos milon me shku në burg. Po i shkon ajo dhe avokatit. Avokat reagimet heshtje, një heshtje e justifikueshme ose ka politik në këtë drejtim? Shikoni, sa i përket reagimit të institucioneve dhe.